Shkëndija elektrike në kabullin e neonit të ndriçimit rezulton shkaku I zjarrit në magazinën e veshjeve në qendrën tregtare, ku humbi jetën roja I sigurisë Arjan Sala. Kjo është foto e dokumentuar nga ekspertët, ku kabulli elektrik në këtë kolon që shkonte tek ndriçuesi, dyshohet se është origjina e flakëve. Report televizion ka mundur të siguroj të dhëna nga ekspertiza, ku rezulton se ditën e mërkur, më 24 mars në orën 15, ka rënë fillimisht zjarr në këtë objekt, ka ndërhyrë sala me stafin e sigurisë, duke e shuar me bombulat e emergjencës. Pak minuta më pas, teksa punëtorët do futeshin në magazin për të pritur një kamion me mallra, zjarri është riaktivizuar më I fuqishëm. Në ambientet e brendshme, është futur sërish shefi I sigurisë Arjan Sala, I cili është telefonuar nga pronari I magazinës për t'u njoftuar se zjarri është rindezur. 32 vjeçari ka hyrë I pari I shoqëruar nga kolegu I tij dhe djali I pronarit, ku këta të fundit pas pak minutave kanë dalë sërish, ndërsa shefi I sigurisë është futur më në brendësi për të shkuar tek vatra e zjarrit që shohi herën e parë. Intensiteti I flakëve, tymi dhe errësira kanë bllokuar Arjan Salën për të dalë nga porta kryesore dhe ai ka tentuar të dalë nga porta jugore e emergjencës. Trupi I pajetit 32 vjeçarit u gjet shumë pranë portës jugore të emergjencës, ndërsa hetuesit mendojnë se ai ishte rrëzuar duke u bllokuar nga smogu. Siç dhe shihet në këtë foto të siguruar nga report televizion, ambienti në të cilën ndodhet shiriti. Mes të shpëtuarve ditën e ngjarjes, rezulton se është dhe bashkëshortja e Arjan Salës, që punonte në magazin së bashku me disa gra të tjera që merreshin me paketimin e veshjeve. Për 3 ditë me radhë, shërbimi zjarfikës, forcat e gjenios nga reparti I minierave dhe policia u angazhuan në operacionin e kërkim shpëtimit, por pa mundur të nxjerrin të gjallë nga magazina në katin -1 Arjan Salën. Një ditë më parë ai u përcoll në banesën e fundit në një ceremoni private familjare, ndërsa institucionet shtetërore kanë nisur procedurat për t'i dhënë statusin e dëshmorit të adheut. Edhe në ditën e katërt, qendra tregtare vazhdon të jetë mbyllur, ndërsa pritet rezultati final I hetimeve për të vendosur edhe nëse ky objekt ka pësuar apo jo dëme në strukturën mbajtëse si pasojë e zjarrit.